Ti që ke patronazhist i ndershëm, e. Java funit, ofertat e funit, mos më thoni që s'ju thash. Ma keni oferta Po që flet e vlla? Po qa pak premtime ka bërë ai, do bëjmë rrogat e 1200 euro për mësuesit, E vërtet është, po bëhen. Po, pensionet na 200. Sigurisht që do bëhen. E atë të pensioneve e vodhët në Arlin Qori, jo. Ja, më se ne ne ai e do ka thënë i do pari. t'i shtojmë më shumë. Po le le se unë nuk e marr të më bë premtime këtu, po kam marrë të më dhon ofertat. O, Mos më theni pastaj, jo po më the, jo po të thash, ta kërkova po s'ta dhash. Vota. Jo po të thash, jo po më the, ta kërkova po s'ta dhash. Mos po s'ma dhe, më e mira Zeqine. Edhe më gjera llafi, sa e mira e Zeqine e Myzeqesare? Qa e mira, Krenari e jo. Myzeqes është. Ja boni rrup sup gazit. 8 me 2 ja boni. O gazo, o gazo. Po, Ha, me. ka dalë është një gazi. shprehje që thon na telefoni dhe na sporteli mos shaj, ajo t'ja shaj përballë po deshi, jo na Po telefoni. nuk shkore se ka ftuar ajo hajde thot përballë, po nuk shkoi. Po të vej kjo, le ti vej atij ku rri, ku ha, ku pi. Ha, me gjithë gangsterre. Ore, ajo del publikisht i thot hajde bëjmë debat. Ah. Çe flet e? Çe flet e? Ore, kisha ofertat im duket apo? Oferta, oferta, ofertat pa pame thashë. Se Ha, java jepi, funit thashë jepi. jap ofertat, të bëheni në ju njerëz. Po bravo. Shkemim vene pune me vota. Oh, Po kjo si? dihet, ama kjo është e vjetër Shiko, qa. ne Po dhe pra, ne sigur. dhe ne ruajtëm votën për tani na fundi mos rriten çik çmimet, po këtë e dim ne, ça oferte ka? Po mund të jap alternativa, visto ti po, pra. vendosë vetë ku do të pozicionohesh. Jepi një ça. 10 vota, Aha. foto me të modhin që i morshat ligat e mort nga ditë e juaj inshallah. Foto me Ramën? e? Po e? Po ç'e du me valla? Edhe foto kështu tekere, jo gërrumull kështu me njerëz tjerë. Tek vërtet. Tek kështu, qaf për qaf duke e bë me gisht kështu. A sigur e ke vlla, ha? Po që flete? Po për qa ja, ç'e do me atë foto? Çe do të bësh sherr me shtëpisë, i kemi Çe sherrje? Çe sherrje? Boje foton tjenë e ke për t'ja pa hajrin ere. Çe hajri ti shikoj se E boti vista foton me të modhin që i moshat ligat e mort në ditët Nga tuaja. ditët tuaja. Bë, bë, ha, E bë. prin, e printo, e ne e varë aty ke pasqyrë makinës ku varë aromatikun. Po? Po pra, po harroj gjobat për parkim mo pastaj. Ah, Ka mirë kjo. Ku shku do me të vu gjob ty se ke parku keqe, se shikoj foton aty dhe tërc. Ja, Që vllai flet? Ramës thon. Po, po. Po, Gjob shpejtësie, s'ka shanse se të vej tabelën polici, sa shef atë foton Po. me të modhin, ta bë kështu. e. Polici Që po këto flete? që janë me radar, apo ka radar i foton. E ka Ti që predari gjoba. foton se dalish ke pasqyra që flesho. Po që Po, flete? pra, ai prandaj thot mos e vën portofolin. Me se me fort kuq kalo kur dush. Po, Po, me fiks. me rri pa rrip thoj Pa rri por dhe me nejt në telefon, jo për të përgjigj në telefon, po rrim TikTok po desh e jepi makinës si Los, dush. e? Nuk ka shanse e vlla. Po TikTokun e mbyllit jo, ç'a TikTok, thuaj një gjë tjetër pak, Instagram në. Pa e kena mbyll për ata, për ata Po, kanë mira, thonë një vetëm- herë. po, E vetëm për kena mbyll gjobat- për ata që zin që me bë me Ore, TikTokun. ne jemi shoferat rregull, nuk kemi nevojë për gjobat Fiks, na jepi ofertë tjetër. Ore, Ha. Që s'ka lidhje me makinën. po për shembull kur s'ke ku përkoti. Po. A, Me kjo. foton e të modhit që i morshat ligat e murt nga ditë e juja, e parko makinën mund në parlament, në bord parlamentit. Po si e? Po, po. Te kuvendi, te parlamenti, në për institucione ku dush tu e lem trotuar po deshe. Qa, Ndaç, po. Trotuar. ndaç e çoje parko edhe në ke spakore. O, pse parkon te spaku? Mrena në bord spakut e. Qa thua? Ore, edhe bën. O dumana. Eci çik tu ec. Thre dumanin? e? Po si, vje ai aty, Aha. i trego foton ti dhe i thu. Merri çik të çelësat e. Më çoj çik makinën më lavazh mu ta laj dhe thuaj ti çerët ta laj çik mirë. E ta Edhe çon masi ta dumanin? laj ta mshi mirë e mirë, Qysh? fut aty ku fut makinën tan tënde mos ta kapin plunat. E në vetë dumani aty çek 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 e parko mu aty, Qysh, që veni qysh. më i mirë i spakut. Edhe kjo ishte 10 vota ishte. Çe kjo, a? fole vlla? Mirë, na gjë që s'kishte Ose ke lidhje? ke punë në qendër për shembull. Prapë E parkon pas kryeministria vlla. Aty afër kop qytetin. E, Mirë, i mirë, thua ati të gardës, na ma parkon çik. Ja e? po çfarë çu? O çero, parkojë çikë ty I mrapa. thu fugës direkt. Aty ku shifshin neshët. O no? I thu fugës, Po fugës. po jo, që, jo. po është fuga e Fuga ke i sigurt. një, po fuga i një, kush Që janë të flet afër e fuga të njeh mirë. Po mirë, 10 vota ishte kjo. Po na i.